Por do të shkojmë në Durrës me korespondenten ton Kloida Gjuzi, po ashtu edhe Durrësi është duke u bërë gati për të pritur turistët e shumtë gjatë kësaj vere, por a janë marrë masat nga bashkia e Durrësit, nga autoritetet, do të na i thot tani Kloida. Kloida, të përshëndes, apo përgatitet Durrësi dhe cilat janë përgatitet që po bëhen për nisjen e sezonit të ri turistik? Përshëndes edhe unë Renaldo, në fakt Durrësi jo vetëm që ka nisur përgatitjet, por ka nisur edhe pritjen e vizitorëve të parë, turistëve të parë, të cilët do të zgjedhin ose kanë zgjedhur deri më tani qytetin bregdetar për të kaluar pushimet e tyre verore, pavarësisht se dy fundjava rresht dhe shtuna nuk ka qenë shumë e favorshme për pasur për të pushuar buzdetit apo për të bërë edhe plazh, kjo nuk i ka penguar, pasi kemi parë pushuesit e parë, të cilët janë shfaqur në bregdetin e Durrësit duke marrë reze dielli apo duke frekuentuar plazhet apo pikat kryesore turistike të qytetit të Durrësit. E thash në fakt kemi pritur turistët e parë dhe ky ka qenë një augur i mirë sipas operatorëve turistik për të pasur kështu një sezon të mbar veror që pritet se do të kaloj shifrat e vitit që lan pas, i cili mban rekordin e vitit më të mirë turistik, e sezonit më të mirë veror që Durrësi ka pasur, duke thyer kështu, duke pasur kështu pritshmëritë se do të thyet edhe ky rekord. Edhe këtë vit, ashtu si çdo vit tjetër, masat janë marrë kryesisht nga strukturat hoteliere që presin apo akomodojnë turistët në qytetin e Durrësit. Janë këta të fundit të cilat kanë përgatitur paketat e tyre turistike për të tërhequr sa më shumë turistë. Kanë qenë pikërisht në fakt ato që ne kemi diskutuar dhe ju do të keni mundësi ta ndiqni gjatë javës në Euronews Albania, bisedat me operatorët turistik, të cilët kanë bërë të ditur edhe çmimet përmes të cilave pritet se do të tërheqin turistët, duke filluar nga paketat all inclusive me 50 euro, kryesisht në maj dhe qershor, pasi nuk njihen si muaj që kemi pikun e sezonit veror, por këto shifra sigurisht që do të rriten, apo këto paketa do të jenë edhe më të shtrenjta në pikun e sezonit veror, kryesisht në Korrik dhe në Gusht. E qartë, operatorët turistik me siguri kanë marrë masat, Kloida, por ajo që ka çaluar sezonet e tjera, ka qenë masat që duhet merrte bashkia, apo masat që duhet merrte Ministria e Turizmit. Një problem në Durrës ka qenë edhe ndarja e hapësirave publike për plazh. Ka patur këtu në Euronews Albania, kemi patur shumë materiale që qytetarët shprehin se nuk ishte hapësira publike, plazhe publike, apo një problem tjetër i madh për Durrësin ka qenë trafiku, mungesa e vendeve të parkimit. Këto probleme që kanë qenë gjatë sezonit kaluar, a janë adresuar, a kanë marrë zgjidhje, a kanë një propozim nga bashkia apo nga ministria se si do të zgjidhen? Në Durrës, si kundër duket pas meje, shëtitorja ka nisur punimet për krimin e shëtitorës së re të plazhit, që do të bëjë kështu të mundur edhe ndarjen e sakt të hapësirave të plazheve publike dhe atyre private. Në përfundim të shëtitorës, që si pas bashkisë pritet se do të përfundoj për para se Durrësi të hapë zyrtarisht sezonin, me gjithatë nga që duket në teren, kjo do tjetë një premtimi vështirë për të mbajtur, pritet se do të japë zgjidhje problemit të ndarjes së hapësirave publike dhe private. Në përfundim të këtij projekti, pra në përfundim të projektit të shëtitores së plazhit që do të fillojë që nga zona e Urës së Dajlanit e në drejtim të Kavaleshencës, do të mund të adresohet, është adresuar kështu dhe do të është premtuar se do të japet zgjidhje pikërisht ndarjes së plazheve që jo pak herë sikundër dhe ju e that, ne kemi raportuar edhe në Euronews Albania. Për sa i takon problemit të përhershëm të trafikut, edhe momentalisht që flasim, dy rrugët kryesore që do dërgojnë në dy pika turistike të qytetit të Durrësit, rruga e Volgës dhe ajo e rruga kryesore e lagjes numër 13 apo e zonës ashtu quajtur plazhi i madh, vijon të ketë probleme për sa i takon trafikut dhe ende ky është një problem që e kemi parë jo vetëm gjatë sezonit veror, por vitet e fundit edhe gjatë stinës së dimrit. Kështu që ende nuk është bërë asgjë ose të paktën nuk ka ende një plan që do të mund të japë zgjidhje këtij problemi. Megjithatë, jo pak herë, me që jemi edhe në kohë fushate, është thënë nga të dy kandidatët se do të mund të punohet për të dhënë zgjidhje këtij problemi. Problematike mbetet situata edhe në aksin dytësor Plepa Shkozet, të cilat lidhin qytetin e Durrësit me zonën e Golemit, e Mandeje dhe Kavajës, ku edhe momentalisht që flasim ka trafik të rënduar pikërisht sepse janë rrugë kyçe të cilat lidhin zona të ndryshme të qytetit të Durrësit me pjesë të ndryshme ose janë pika hyrëse pikërisht të qytet në drejtim të zonave bregdetare. Kështu që fluksi i madh, shtimi i numrit të popullsisë sigurisht që e vështirëson qarkullimin e automjeteve, megjithatë do të jemi shpresë plot se përsa kohë që është njoftuar se do të jetë një sezon i mbar dhe popullsia në Durrës në këto 3 muajt e verës, por edhe deri në shtator
pritet të trefishohet. Shpresojmë të gjithë se do të shkojë në veshin e dur e gjithë ky informacion për të bërë kështu të mundur marrjen e masave për sa i takon trafikut. Është deri diku e pashmangshme për sa kohë që e qartë. Në Durrës vijnë jo vetëm turistë huaj, por edhe nga qarqet e ndryshme të Shqipërisë. Megjithatë, do të shohim se çfarë ky sezon veror do të rezervojë që sipas operatorëve turistik, pritet të nisë në maj dhe do të përfundojë në shtator ose më e mira e mundshme do të ishte në tetor, gjithmonë nëse koha do të jetë e favorshme. Mirë, Klojda, të falenderoj për të gjitha detajet që na përcolle nga Durrësi.